Albana, ja kur imi thyrë sërish në ora verore në ekranin e radio televizionit Ora, në këtë puntat të tret, në këtë dit të mërkur, në ditën zeta të korrikut, që është shumë e rëndësishme Albana që përveç mrekullis që të fal jugu, në këtë ditën zeta të konsumojmë fruta të freskëta. Pa tjetër, shqipa. Që kë kemi frut të freskët, na? Që mua më mban gjithmonë të ingranuar me humor, sepse ti e di që unë vdes për banane dhe konkretisht për Banaera, një prej partnerëve tan në këtë transmetim, në këtë rrugtim të gjatë të cilën si bëhet zemra Alba? Kështu, kështu, ëh, e falenderoj shumë. Faleminderit që jeni me ne. Po përveç bananës Albana, ku kam shkuar unë këtë javë? Këtë javë ti ku ke shkuar Ronaldo për një gjë që një pyetje që na ka munduar të gjithëve gjithë kohës. Ka qenë në lidhje me vlonjatët. Me vlonjatët, sepse ekziston një ter, një legjendë urbane, një mit, si të duash quajni, për gjoksin e vlonjatëve që e kanë grop, e kanë me vrimun e bërat. Me qenë se shkove atje i pyete njerëzit, ti vetë si e kupton këtë shprehjen që vlonjatët e kanë gjoksin grop? Po dëgjoj, një përgjigje konkrete unë nuk është se mora, me thënë të drejtën, por paka shumë me sa kemi dëgjuar dhe lezuar vërdal dhe thot që vlonjatët janë trima. A, madhe më kujtohet një pedagogë im në fakultet i cili thoshte nuk ka vlonjatë të mesëm, ose janë shumë të mirë, ose janë shumë të këqim. Por kjo është temë tjetër, unë isha në Vlorë, në një prej qyteteve më të bukura. A të ta them edhe unë çfarë kuptoj me këtë shprehje, Ronaldo? Ti nuk më pyete, por unë dua të ta them se të pak ja, më shumë e kuptoj. Pas që e ke gjoksën grop, do të thot që i bje gjatë gjithë kohës unë, ja mund do këtë kuptoj unë me këtë. Po janë të fort pra, i bje. Ha? Qa në kuptoni ju që në ndishin nga shtëpia? I ndjekim njërë ato vlonjatët e kanë gjoksën grop dhe mbi të gjitha Albana, për parë sa ndjekim. A vazhdoj me vlonjatët a kanë gjoksën grop, apo kanë ndryshuar? Si me pyetje duhet ta marrim përgjigjen e kësaj pyetje duhet ta marrim tani. A vazhdojmë me vlonjatë ta kenë gjoksin me vrim? Se di shikon. Kam marrë për këtë pyetje po së çerish nga Tirana, nga Jala për në Vlorë. Nga Tirana. Për gjoksin më. Ku mos jemi këtu njësi i Bethallit? Nga jeni ju? Nga Gjirokastra. Faleminderit. Jo, pa se pa vrim apo me vrim. Ato e di ti? Kan mendje me vrim jo gjoksi. Gjë e mirë po gjë e keqe? Gjë e mirë shumë. Pa zotërisi, të bëj një pyetje. Të bëj një pyetje? Mirë, si je ti? Mirë, vende. A vazhdojnë vlonjatët a kenë gjoksi me vrim? Ndajnë vlonjatët këtë trimëriore. Si? Trimëria këtu ka lindur. Këtu ka lindur trimëria në Vlorë. Pa bukrin e trimërin se lën. Pa bukrin. Po nga e kupton të që ka lindur këtu? Se në një rancë lind, në një rancë në Vlorë është. Në një rancë lind trimëria, në një rancë në Vlorë është. Më vëndi po thua që vlonjatët janë dhe një rancë dhe trima. Trima e në Budavente, më bëshë ka. Trima e në Budavente janë idiotët. Ti vetë je vlonjatë? Vlonjatë janë. Faleminderit. Mos e ki për ashtu fare. Talent janë trima. E këtu i ke me sas. Pse e në rogja gjene parë që i bëri ishte psikiatria. Hapi psikiatri në Vlorë? Gje e parë, institucioni i parë. Se ka pasë shumë këtu? Po të hysh në qytet tani 90% janë të çmuar. Po mbaroj këto dhe po ikë se Allah Allah. Po iko tani. O Gjergji, si je ti? Kam ardhur nga Tirana, nga Jala për në Vlorë për të bërë një pyetje që po ma ha shpirtin. Ore vlonjatët, edhe pse jemi në vitin 2020, a vazhdojnë ta kenë gjoksin ende me vrim? Si? A vazhdojnë ju vlonjatët ta keni akoma gjoksin me vrim në mes? Ben, unë jam çam, kështu që jam. A je çam ti? Ja rregull. O goza, përshëndetje, kam ardhur nga Tirana për një pyetje që po ma ha shpirtin. A vazhdojnë më vlonjatët ta kenë gjoksin grop? Faleminderit. A vazhdoni ju vlonjatët ta keni gjoksin me vrim me grop? Varet. Si varet? Nga varet për shkak. Ça të them? Si e ke? Si e ke? Si e shikon? Po nuk e shoh se ke bluze. Nuk e shoh se ke bluze. Grop. Grop e ke? Po po. Nga e kupton ti? Nga e kupton. Duket, a? Duket. Do më thonë, ti e i fort? Po. A vazhdojnë vlonjatët ta kenë gjoksin grop me vrim, si e thoni? Po, kush e dhe ato, me, shiko, ajo është gjë historike, njerëzit e kanë kuptuar keqë.
Nuk është vërtet që vrenjallat kanë gjoksin me vrim? Jo, me vrim se kanë gjoksin, po është, grop, dhe më thonë. Është historiku që kanë krenarin, po jo se kanë grop. Shu, janë tri ma vlonjatët? Jo. Jo. Pse? Sepse jam gjirokastrit. Vlonjatët, vazhdojnë ta kende ndë gjoksin grop? Unë s'jam vlonjatë, mi gjithë dhe vazhdojnë ta kende. Vazhdojnë ta kende. Ti nga je? Nga Berat. E vazhdojnë vlonjata ta kenë ende gjoksin grop ose vrim si është ajo shpreha? Është thjesht shpreha, asgjë tjetër. Nuk është vërtet domethënë. Po pse e kanë krijuar këtë mitin? Unë kam pas frikë vlonjata. Kanë të tjerat. Nga burrat. E po mirë se i bie për të vlonjatët. Zotërisi e. Vlonjatje? Po. A vazhdojnë vlonjata ta kenë gjoksin me vrim, me grop si thuhet? Kush e di? Ëh? Nuk intereson mua fare këto i muhabete. Çfarë muhabete? Intereson mua. Po çfarë do mua dire? Shiko Lena Rade, çfarë muhabete? Ti jeni mos si ka lutë keni, po ne qik plashe? Jo. Vlonjatët vazhdojnë ta kenë ende gjoksin grop? Po, reqa. Po, po. Po ju si keni? Jo, reqa. Për shëndetje, si jeni vlonjatët vazhdojnë ta kenë ende gjoksin grop? Se di. Po nga jeni jo? Zotërisi e, vlonjatët vazhdojnë ende ta kenë gjoksin grop me vrim si është e shpreja? Gjoksin grop? Shpreje që ju e keni gjoksin grop me vrim. Ke lexuar ti atë? Po kshu kam dëgjuar. E ke dëgjuar ti? E kam dëgjuar. Kur kshu më e thoni apo? Po me demek pra jeni të fortë, tash a vazhdon më kjo gjë? Ah, të fortë. A jeni të fortë? Po të fortë jam. Jeni të fortë? Po. Te pra më thuaj ti mua mos u prek nga gjoksin. Jo, ja, po se di ku i ke lexuar këto gjëra. Hap YouTube-in, Google-in dhe ne gjën kudo. E di gjithë shqiptarët. Se çfarë YouTube-i? Çfarë YouTube-i? Regjistër. Çfarë yeah. Facebook-u? Çfarë Facebook-u? Na i thuaj apo? Qa është Instagrami? Hajdi blok. Qa është Snapchati? Qa e në ato? Qa është Pornhubi? Që ke shumë i ditur, va. Trupin, lekun, zemrën, jetën, rushin, darkën, mollën, frutin, komplet toj. Hërë, Ronaldo, e kanë apo se kanë? Po tani si që pe dhe vedhe Albana nuk është të kishe një përgjigje konkrete, po mua më bëri për shtypje njëri për jo... të intervistuarve në rrugë, ku bashkë me Giulio Operatorin xhiruam në Vlorë këtë pyetje. Giulio Hoti. Giulio Hoti. Tani Albana, do thënë, e dëgjove ti atë zotërin që tha në Vlorë ka lindur trimëria? Po, e dëgjova. Dhe më pas tha, ignorantët janë trima. Ky tipi Albana ishte vlonjat për vete, gjithsesi, gjithsesi. Përshëndesim shumë vlonjatët, i duam fort dhe kjo është për të. Ja bëjmë zemër apo jo? Po e bëjmë prapë zemër, siç e bën Banaerës, është për të, kështu bëhet, është për të theksuar Albana që nuk kemi asgjë me askënd, ne vlonjatët i duam shumë dhe i përshëndesim të gjithë vlonjatët që janë duke na parë nga ekrani i shtëpisë së tyre në RTV Ora. Funksioni i të gjithë këtyrave i Voxpove është gjithmonë humor. Pra, në ditë hallesh që jetojmë, në Shqipërinë tonë të bukur, me shumë probleme, është rëndësishme që të kënaqemi në fund të ditës, të qeshim dhe të kalojmë mirë sigurisht. Përveç problematikave. Sot Albana u kënaqëm dhe mua më pëlqeu shumë fakti që sot ishim të dy me syze, si ato agjentët, si janë ato agjentët si janë? 007. 007, ky është një agent filmi. Unë them ti mbajmë syzet dhe të shpërndahemi tani nga studio jonë e improvisuar në Foli Marin, jo duart në kopandemia se do na bërtasi pypero, dhe ti mbajmë syzet Albana të shohim se çfarë bëhet vërdall. Ne do të shihemi sërish nesër. Nesër me të tjera gjëra interesante.